Zjarret të mëdha kanë përfshirë që nga dita e djeshme Greqinë jugore, Bregdetin kroat dhe pjesë të Bosnjë-Hercegovinës, si pasojë e temperaturave të larta që arritën në 40 gradë Celsius. Flakët kanë përfshirë pjesët jugore të Greqisë, në mesin e cilëve ishuj grek Zakynthos dhe Skiros, si dhe në afërsitë të Distomos, në gadishullin e Peloponezit. Autoritetet thanë se shërbimet zjarfikse po mbajnë flakët në kontroll dhe nuk ka rrezik për përhapjen e tyre drejt vendeve të banuar. Policia greke shtoi se në rajonin afër Athinës që të premten u përfshi nga një zjarr i madh. Është gjetur trupi i djegur një polici, i cili është viktima e parë në këtë verë. Media kroate bëri të ditur se dy zjarre të mëdhej kanë përfshirë Krishnjakun afër qytetit bregdetar të Trogir dhe afër vendit Prugrovi në veri të Splitit. Zjarret në këtë zonë deri tani kanë shkatërruar rreth 370 hektarë sipërfaqe me bardhë dhe pyje dhe në operacionet për shuarjen e tyre janë angazhuar 60 automjete zjarfikse. Ndërsa sipas agjencisë bosnjake të lajmeve Fena në qytetin Mostar, Çaplin, Stolac dhe Konjic janë regjistruar disa zjarre të cilat kanë përfshirë sipërfaqe me bardhë dhe pyje. Dje autoritetet e vendeve të Ballkanit lëshuan alarmin e kuq për shkak të valës të nxehtë afrikan. Të gjitha parashikimet tregojnë se kjo situatë do të vijojë edhe gjatë ditëve të ardhshme në rajon.